E kum pa trastu me një femër para se më rëmë bërgë. E kum po kërënkor vlohën, vizitje më gëzu shumë kërënkor vlohën. Kum kishpor me lojimin që kek shpathon për dirimi që asa ti më shmoj shpres, asë për del më shmoj shpres që mu im pos diçka më shumë. Jem lu gjithë dënat në bërgë, halo dhe pëse së folim, o gjithë dënat, gjithë dënat, lutë në më këthy. Po pasha një la me ditë sa vuj, gjithë dënat, gjithë dënat, a e këthë jetën. O jem i bindën kështë me shpirë. Qështë kam dhësë jam? Mirë e rante, mirë e këpashtë, mirë e lëndë. Si gjallë e rritë. Si gjallë e rritë, e? Mirë fam dhe. Të pësë shëtë, cilë është gabim i maj malë një që i gjebu në erë, ose naj gabim që qatë gabim e vunë halosët? Gabime kam, o, në ekstrem kam shumë gabime. Kam që vuj, po, për një vetë minë arsye që vuj, për një gabim që vuj, për ditë, gjdo natë, o, gjdo orë. Gjdo e që i në të këta që shonë e vegje që më lidhët me një femën që e kom posë, në alojë me një femën që e kom hupë që ato, e kom hupë për një arsye shumë paridhje. Ndo nga ish e do shona ish femën që i kipos? Unë nësë jem do, ajo ndo, halo e du. Ajo ndo nga ti, ti halo e dën? Do, ma shumë si vetën. Cëla ke arsye që ju ndoj ti? Ko unë lidhje burgu. Burgu? Kom posë i denim 18 muj. Edhe... E kom bon një gjesë burë që së bunët. Sërëz jesh nuk bunët edhe jem mas shumë t'i pishmon njët për atë sensë. Kom shumë gabime që i bi pishmon, po për këto jem për çdo ditë që pendon atë më. Shkoku i burgit ku ka apo ka pasur një arsye tjetër? E kum pa tradhtu me një femër para se më Romburg. Para se më Romburg. O kum më ka herë kjo punë, po puna në shokut çatherë më kish paqë do vetë më kish paqë kjo. E desha seriozisht e desha për një më shumë ndesh. Do të thon shkoku i shokut që ti ka çuar videot e më hershme. Po. Ajo i ka postuar video ka mënu që i ki tradhtu. E kum tradhtu në çat ku është, e vërtet po. Okej, okej, ke tradhtu, okej. Para se më Shkumburg. Para se më Shkumburg. Kum post një lidhje perfekt me të. Edhe mjof ke mirë, njofsha mirë. Bilim kreç shtëpia, shoqënia jam, gjithë e kanë ditë. Dhe i thash Rinur, se tash po përmendni me emër kështu, mbi emër smoj se na shtë është me na ikon zumja prish lumturim, po tash Rinur, e din çe kom burgun. Tash e din çe një vjet jemi në lidhje me ty, njën mirë, të një mirë. Tash a kishim shumë me pos një kontakt pak më shumë. Ti është një normal, si mes në shifti. Normal, po. Tha jo, ola nuk më tha pa murë më më qënë shpe. Tha shatë të më qënë shpe. Jo, tha e ki burgën. A një qërë që ka të ti? A për më prejtë i të kruj burgën. Po. Dhe më thonë, ajo të ka premtu që të përret? Po, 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 mre. O, nuk e di që më ka desh një njërë ma shumë që ajo njët burë, po. Edho në pak, normal, gabim, jo pak për nashti shumë e kom trahtu, po e kom trahtu burë me një mënyrë që nevoj kom posë. Okej, okej, ki posë nevoj. Një vjetë të bënë në lidhje me të. Pa e trahtu asë njëherë? Por, ja, ja, jo e trahtu pas, së femën të mojtë në telefonja. Jo. Okej, okay. E të regam kështët, masë që një dollë për burgi që një ndohë, po qysh? Jemi ndohë, mëra në burgë jem konë, kom full, do më thonë, nuk e thyrësha kërkën asë familjes, asë shëshnijas, rola të këto vishkur si bëjke telefoni kësoj. 15 minuta e kom posë vakt krejt, për mënajt në telefon, 13 minuta në ashtë e kom përvu këto. Së më ka shiel, si ka po numri, a mua gjdo herë që e ndonë në telefon, personi por është që e kom përvu këto. A të regam, që është të relojmë në burgë që kjo po të mundohë me ty, që i ka po video? E pova që të ka ma shiel telefonin, tha shpis, a më një më interesu pak për të, vish pëse? Se një me dhe sa isha në burgë, kem pos një farë kontakti, po jo, kështu shumë të ftaft. Qa dhe që më kanë arrestu policia, e më kom të punu, më kanë arrestu mirë bëlla dhe i kom shkru mesaj, thash, e kom dënimin e din që e kom, 18 muaj, thash, bën mirë më prit. Mas jem shku në hajvalim, kanë që ma sporti, më ka thonë që më prejtë edhe atje, mas jem shku. E kom po kërmkor vlohë, më vizitje më gëzu shumë kërmkor vlohë, kom kishpor me lojimin që kek shpathon, pëjtërimi që asa ti më shmoj shprejs, asë për delë më shmoj shprejs që mu im pos diqka më shumë. Më thonë ti më bërgë të kore lojmi që për mes vlohë tëndë, që ajo po dënë mundoh, ku që më shmoj shprejs asë më rëmë, asë ku delë jashtë? Më bërgë. E të regonë? Më thonë, më patë në metë edhe një 8 mujë në më parë se më dollë, po 9.000 vjetë bërë më ka ndohë. 9.000 vjetë, dhe i sa u kry. Dhe jem lu gjithë dhe natë në burgë, halo dhe pëse së folim, o gjithë dhe natë, gjithë dhe ditë lutë në më këthy. E të regam se kom qef me di që i këmë ropi shmonë, po. Lerem, të regam, a
ki diçka cojna. A mona i kujtim cojna. E, i kom do tesha, trupit që mi ka si dhërot, i kom do sanë tjera, dhe kom vish një fotografi të cojna që më kam metin telefon. Një fotografi të cojna i kishë jam i kom një dy tatuje që i kom bo për to? Njonen, po, e kom shku një në këtë. Okej. Okay. Edhe këto më bën burg. Edhe shkronin e sojna, po shkronin rre. Rre, po. Edhe këto e kam. Edhe... Okej. Okay. Edhe shkronin rre, po aska këto. Këto e këm bën në fillim, mas jem lidhë me ta. Mas jem lidhë me ta. Se s'ka besu asa ja. Tregam nëse... Për një mem ka dirë shumë, po... Tregam nëse ajo e sheqit intervjis. Qa kështë e posë qefi thonë? Qa posë qefi mi thonë... O nëse heqë bre, nëse heqë nuk dhe më këthuj të unë. So, ne di që... O pasha një la me ditë sa vuj gjithë dhe gjithë dhe natë. A e këthe jetën. O jemi bindën kështë me shpirë. A kështë po atë shjef me këtë sëtë? Jo sëtë. E... Prom, im konë ka shpia soj. Bile me konë me vetë gjithë që të qenë telefon. Je konë ka shpia soj e s'ilë? Im konë o shëtësar që të shkoj deri dhe qenë. E shtu dhe gjithësore ma anenaj. Vish për më shku dejate. Dhe jo që dalë me ta, jo që mëj me posë, të këm po asë herë mo. Thjesht këm qef, më shku me kujtu venin ku kom najt me ta. Në më thonë, pedoj që shumë? Bo, nuk o njërë mbuët, përveç një vlo që e kam, edhe kësoj që e du ma shumë. Njëre, më shoha dhe në zotë i pajtu një prapë? Në shoha, kësha posë qef nëse e shenë rinurë që shtë intervjisë, se mbi emër të spëtë seko. A më vishë një arsyje, pëse të bashkëre që shtë. Vishë edhe një shansë që kom mundësi për gjollin. Se për një me po deka, sinqerisht. O, po thëm në kobre di që së mushën sytë me letë. A ti kështë në publik mona, ko që kënë shpesë ma një, që frujnë a krejtë. O, po t'i gjithë në atë. Kur kështë hajtë për ta për rejtë fundit? Para 4 ditëve. Para 4 ditëve. Kur jem konë ka shpia sojna. Pa dhe ishe sinqerisht. Jem konë vëqë vetë në kerë, muzikë, dashnisë. Në zonë kështë kojshë, si një fëmi. Pas... Përshëndes, respekt zotit Rujt. Edhe në ty, shola do zotit. Shola do zotit kujna kështë burse, valojn, për një me u shkatrem. Shola do zotit, klehesemi, shola mëral. O, është gjithë dhe ditë lutna. Shola lajme. Edhe nuk bëj femen, dhej rinë qatë minut që te marrë vërshje, për një me zë më këthi. Okej, Ka shpia soj, bile me kom e vetë gjithë që të qenë telefon. Je konë ka shpia soj e s'ilë? Jem konë o shëtësar që të shkoj deri dhe qenë, e shtu dhe gjithësore ma anjenaj, vish për më shku dejate.